Rikthehemi sërish në informacioneve politike, ku sot në orën 17 nisë edhe sesioni i ri parlamentarë. Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë për të marrë informacionet më të fundit se çfarë pritet ditën e sotme, në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Jonida Omeri. Jonida, të përshëndes, cilat janë informacionet më të fundit që vijnë nga konferenca e kryetarëve? Gjilda, dhe unë të përshëndes. Në fakt, pushimet e ligjvënësve mbaruan dhe në fakt kjo e hënë ka nisur punime qoftë në kryesinë e kuvendit, por natyrisht pritet që edhe pas dite të startoj edhe sesioni i ri parlamentar. Në këto momente në kryesinë e kuvendit ka startuar edhe mbledhja e Partisë Socialiste, e cila pritet në fakt të caktoj, po them, edhe objektivat e këtij grupi parlamentar për sesionin e ri parlamentar. Ndryshe nga herët e tjera, këtë herë kjo mbledhje udhëhiqet pra nga kryetari i ri, zoti Niko Peleshi, pas zëvendësimit që ju bë në kongresin e Korrikut me zotin Bledi Çuçi. Në fakt gjithashtu pritet, ashtu siç dhe ju e theksuat, një mbledhje e konferencës së kryetarëve, e cila do të startojë në orën 11 për të përcaktuar gjithashtu edhe planin e punës për harkun kohor prej 3 muajve, pra në seancat plenare. Teksa ditën e sotme në orën 17 do të startojë edhe ky sesion i ri parlamentar, pritet që të jetë një sesion ku në fakt pritet që fjalën e para ta marr pikërisht kryetarja e re e kuvendit, zonja Elisa Spiropali. Më pas fjalën për katse do ta marrin krerët e grupeve parlamentare, më konkretisht zoti Niko Peleshi, më pas do të pasohet nga zoti Gazmend Bardhi, pra kreu i grupit parlamentar i Partisë Demokratike, dhe nga ana tjetër pritet gjithashtu që fjalën ta marr zonja Mesila Dodë së bashku me zotin Agron Duka. Teksa pritet që ditën e sotme, ashtu siç dhe teksova edhe më herët, të përcaktohen vetëm objektivat, ndërkohë që të njëjtën e javës së ardhshme do të nisin edhe diskutimet ose më saktë çështjet të cilat po them un janë të nxehta në kuvendin e Shqipërisë, pra pritet që në datën 12 shtator të njëjtën e ardhshme të diskutohet sa i përket çështjes së deputetes Olta Gjatçka, pra heqjes së mandatit të saj, por natyrisht edhe kërkesës së Partisë Demokratike për shqyrtimin pra të mandatit të deputetit të zotit Vullnet Sinaj, po megjithatë do duhet që për zotin Sinaj të realizohet edhe një mbledhje më herët nga ana e Këshillit të Mandateve për të diskutuar. Pra dita e sotme, pavarësisht se kanë nisur punimet e kuvendit, pra qoftë në kryesi, por edhe pritet të nisin në parlament, në fakt në vazhdim e diskutimeve pritet të jenë vetëm objektivat që deputetët ose forcat politike përkatëse kanë pra sa i përket sesionit të ri parlamentar. Unë dua të sjell në vëmendje që në fakt ne jemi në një vit elektoral dhe pritet në fakt që edhe ky sesion i ri parlamentar po them të ketë diskutime edhe çështje të nxehta, të cilat do duhet të diskutohen, do duhet shohim edhe sa i përket interpelancave të kërkuara nga ana e Partisë Demokratike në rast se këto të fundit do të realizohen. Mirë po, ditën e sotme do të jetë një ditë ku do të përcaktohen, pra siç teksova edhe më herët, vetëm objektivat, dhe do t'ja lëm fakt orës 17 për të parë në rast se do të ketë dhe diskutime të tjera përveç se përcaktimit të objektivave të sesionit të ri parlamentar. Një nga çështjet e nxehta që përmendët edhe ju janë edhe interpelancat, ku mund përmendim edhe atë përmbetjet e rrezikshme me kryeministrin Rama apo jo, Jonida? Në fakt gjilda, sa i përket interpelancave, do duhet të presin në rast se këto të fundit do të pranohen nga ana e kryeministrit Rama, pasi kërkesat nga ana e grupit parlamentar kanë qenë të shumta për çështjet të cilat opozita pretendon se janë të nxehta dhe pretendon që duhet të diskutohen pra në parlament. Mirë po, do të shohim nga ana e majorancës, por jo vetëm, më konkretisht nga ana e zotit Rama, në rast se ky fundit do të pranoj këto interpelanca ose në rast se do të ketë një pranim të tij për t'ia deleguar më pas ministrave të kabinetit të tij apo do t'i realizoj vetë. Mirë, po këto çështje gjilda ne do duhet të presim këtë sesion të ri parlamentar, se cila do të jenë po them unë vendimarrjet nga të dy palët, qoftë nga ana e majorancës por edhe nga ana e opozitës. Jonida, unë falenderoj shumë për gjithë informacionet e detajuara që ke sjellë në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Do të rilidhemi sërish së bashku dhe për informacionet më të fundit që priten dhe nga mbledhja e kryetarëve, e cila pritet nis në orën 11. Faleminderit gjithë.